Vëllezër të nderuar, nga veprat më të rëndësishme që duhet t'i ruajmë dhe të kujdesemi për to në këtë ditë është gjeneratat e para të muslimanëve ishin aq të kujdesur për këtë ditë të mëdha, saqë lutjet në ditën e Arafatit, agjërimin e ditës së Arafatit, thirrjen e qurbanit i bëri të lehtësuar edhe për ne të cilët nuk jemi haxhiler, në mënyrë që ne të solidarizohemi me ta dhe të jemi po ashtu edhe ne pjesëmarrës në këto shpërblime bashkë me ata të cilët gjenden në haxh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se nuk do të lëvizin këmbët e robit në ditën e gjykimit derisa ai të pyetet për katër gjëra. Të pyetet për jetën e tij, se si e ka kaluar, të pyetet për diturinë e tij, se si ka vepruar me të, të pyetet për pasurinë e tij, se e ka fituar dhe se e ka shpenzuar atë, dhe të pyetet për trupin e tij, se si e ka shfrytzuar atë dhe për çfarë e ka shfrytzuar atë. Prej mirësisë së Allahut te bareke ve taala është se ai për robërit e tij ka caktuar sezone adhurimin e të cilat shumëfishohen shpërblimet. Një ndër to janë edhe 10 ditët e para të muajit Dhul-Hijja, të cilat janë ndër ditët më të dashura tek Allahu te bareke ve taala. Allahu është betuar në këtë ditë, dhe kur ai betohet në diçka, ajo tregon madhështinë e asaj në të cilën ai po betohet. Thot Allahu te bareke ve taala wal fajri wa layalin 'ashr. Pasha agimin dhe pasha 10 netëshin. Dhe këtu është për qëllim 10 ditët e para të muajit Dhul-Hijja sipas mendimit të dietarëve më të fuqishëm në Islam. Po ashtu thot Allahu te bareke ve taala wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat, që ta përmendin Allahun në ditët e njohura. Dhe këtu po ashtu është për qëllim ditët e para të muajit Dhul-Hijja. Këtë ditë janë më të dashura për veprat e mira. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayam al-'ashr." Nuk ka ditë në të cilat vepra e mirë është më e dashur tek Allahu te bareke ve taala se sa në këto 10 ditë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se në këto ditë punët dhe veprat e mira janë më të shpërblyera tek Allahu te bareke ve taala, janë më të dashura tek Allahu te bareke ve taala. Andaj besimtari duhet të jetë i kujdesshëm që të shtoj punët dhe veprat e mira në këto ditë. Po ashtu në këto ditë të mëdha, në këtë ditë madhështore, përfshihen edhe disa ditë të tjera. Në mesin e këtyre ditëve janë edhe disa ditë të tjera, po ashtu ato e kanë edhe një veçori dhe një specifik të veçantë. Pra në mesin e këtyre të 10 ditëve është edhe dita e Arafatit, dita në të cilën Allahu te bareke ve taala i fal dhe liron robërit e tij nga zjarri i xhehenemit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk ka ditë që Allahu liron më shumë nga zjarri i xhehenemit se sa në këtë ditë, pra në ditën e Arafatit. Dhe dita e Arafatit është dita kur haxhilerët qëndrojnë në fushën e Arafatit për ta plotësuar një nga shtyllat kryesore të haxhit, dhe është njëra nga ditët më me vlerë të vitit. Po ashtu në këtë ditë është dita e qurbanit, dita kur ne thirrim qurban për Allahun te bareke ve taala. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që nga ditët më të mëdha tek Allahu te bareke ve taala është dita e qurbanit, dita kur ne sakrifikojmë për hir të Allahut te bareke ve taala, dita kur ne shprehim gatishmërim
që t'i përgjigjemi thirrjes së Allahut te bareke ve teala për të thërrur kurban dhe përmes këtij kurbani për t'u afruar tek Allahu te bareke ve teala. Vëllezër të nderuar, nga veprat më të rëndësishme që duhet t'i ruajmë dhe të kujdesemi për to në këtë ditë është sinqeriteti. Çdo vepër duhet të jetë fillimisht e sinqert për hir të Allahut te bareke ve teala dhe për askënd tjetër. Pra ajo që besimtari fillimisht duhet ta përmirësoj në veten e tij është sinqeriteti, raporti i tij me Allahun te bareke ve teala në kryerjen e punëve dhe veprave të mira. Pastaj, ndër veprat që besimtari duhet të jetë i kujdesur dhe duhet që ta shtoj kujdesin e tij edhe më shumë se sa ditëve të tjera në këtë ditë është falja e namazit. Namazi farz, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që robi afrohet më së shumti tek Allahu me atë të cilën ja ka bërë obligim. Dhe këtu është qëllimi që ne ta përmirësojmë farzin tonë, që ne ta përmirësojmë namazin tonë, që ne ta përmirësojmë lidhjen tonë me Allahun te bareke ve teala. Pastaj këto 10 ditësh të jenë shkak që ne të gjejmë ëmbërsinë e namazit, të gjejmë ëmbërsinë e adhurimit edhe në ditët e tjera. Pra të kujdesemi që namazin ta falim në formën më të mirë, të kujdesemi që namazin ta falim në xhami, të kujdesemi që namazi ynë të jetë i sinqert vetëm për Allahun te bareke ve teala. Po ashtu nga veprat dhe punët e mira për të cilat besimtari duhet të jetë i kujdesur në këto 10 ditë është po ashtu agjërimi. Është nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të agjërohen këto ditë, sepse është nga adhurimet me të cilat robi ngritet tek Allahu te bareke ve teala, e posaçërisht dita e Arafatit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shpresoj që dita e Arafatit të jetë shkak që Allahu t'i fal gjunohet e vitit të kaluar dhe atij i cili pason. Nëse nuk kemi mundësi që t'i agjërojmë tërë këtë ditë, atëherë të jemi të kujdesshëm që të agjërojmë ditën e Arafatit. Pra dita e Arafatit është sunet të agjërohet për ata të cilët nuk patën mundësi që të jenë në Arafat, nuk patën mundësi që të jenë në mesin e haxhilerëve, andaj kjo ditë agjërohet dhe është sunet të agjërohet për ata të cilët nuk gjenden në haxh. Po ashtu nga punët dhe veprat më të mira të cilat besimtari duhet të ketë, duhet të kujdeset në këto 10 ditë është shtimi i dhikrit, shtimi i përmendjes së Allahut te bareke ve teala, shtimi i fjalës la ilaha illallah, shtimi i fjalës Allahu akbar, shtimi i fjalës subhanallah, shtimi i dhikrave të ndryshme përmes të cilave ne e adhurojmë Allahun te bareke ve teala. Nëse ne ishim të privuar që mos të jemi në mesin e haxhilerëve të atyre të cilët i përgjigjen Allahu te bareke ve teala që ta plotësojnë këtë shtyllë madhështore nga shtyllat e Islamit, atëherë Allahu nuk na privoi nga shumë shpërblime me të cilat i bëri të legjësuar për neve, të cilët nuk jemi pjesë e haxhilerëve. Allahu te bareke ve teala për neve e bëri namazin, shtimin e tij, lutjet në ditën e Arafatit, agjërimin e ditës së Arafatit, thirrjen e kurbanit i bëri të lehtësuar edhe për ne të cilët nuk jemi haxhiler, në mënyrë që ne të solidarizohemi me ta dhe të jemi po ashtu edhe ne pjesëmarrës në këto shpërblime bashkë me ata të cilët gjenden në haxh. Andaj duhet të kujdesemi që të madhurojmë këtë ditë, duhet të kujdesemi që të ngrisim këtë ditë, duhet të kujdesemi që të jemi më të mirë në këtë ditë, duhet që të kujdesemi që të shtojmë punët dhe veprat e mira në këtë ditë. Gjeneratat e para të muslimanëve ishin aq të kujdesur për këtë ditë të mëdha, saqë dilnin në përtregjet e tyre dhe njerëzve u përkujtonin tekbirin, dhe njerëzve u përkujtonin fjalën la ilaha illallah, dhe njerëzve u përkujtonin dhikrin duke e ngritur zërin e tyre që edhe ata t'i bashkangjiten dhikret dhe madhërimet e Allahut
tabaraka wa taala. Andaj e lutim Allahun që të na bëj për atyre të cilët i shfrytëzojnë këto sezona, për atyre të cilët i shfrytëzojnë këtë ditë të mirësive, në të cilat Allahu i shumë fishoj shpërblimet për to në to. E lutim Allahun tabaraka wa taala që të jemi të kujdesshëm ndaj këtyre ditëve, që të shfrytëzojmë ata në mënyrën më të mirë dhe e lutim Allahun tabaraka wa taala që të na e fal mëkatet tona, që të na e fal gjunohet tona, që të na përmirësoj punët dhe veprat tona dhe që të na bëj prej atyre të cilët i ka falur në këtë ditë të mëdha.